Vllazën e motra, a dini që përveç 255 euro që i keni për një fëmijë, që i mund t'i merrni në Gjermani, mund t'i merrni edhe 297 tjera për secilin. Që do të thotë, për secilin fëmijë mund t'i merrni ka 552 euro në muaj. E di që shumë prej juve ndoshta e din, po ka shumë edhe që janë të ri dhe nuk e dini gjë të tillë. Prandaj vllazën e motra, përveç shtesave të fëmijëve që quhen Kindergeld në Gjermani, është pro e mundur të mirët edhe Kinderzuschlag. E shkruni pro në Google, Kinderzuschlag, beantragen për marrë shembull, edhe mund të aplikoni edhe t'i merrni pro për secilin fëmijë ka 5 deri në 552. Si shkon kjo? Pro 255 i merrni për secilin fëmijë, këto nuk keni asnjë lloj kriteri. Pastaj Kinderzuschlag bazohet pak a shumë edhe në bazë të rrogës. Në qoftë se keni rrogën shumë të madhe, ju zvogëlohet pro çaj 297 që për një fëmijë, por sido që tjetë diçka ju takon. E shfrytëzoni mundësinë se ato ju takojnë me ligj, pra janë për fëmijët e juaj, pra që i merr edhe një gjerman. Pse mos t'i marrësh edhe ti, pra nuk është as marrë, as nuk jetu i vjedh, po të takojnë për fëmijën e juaj. Unë ju përshëndes të gjithëve me respekt, Muhammed Bajram Mehmeti, kaloni sa më mirë.